të Krishtit dhe të Krishtera, të Krishtit, të Krishtit dhe të Krishtera. Dikush do të abuzoj me Pashkën, duke na paraqitur dy Pashkë, por është një Pashkë. A nuk e keni lexuar shkrimin? A nuk e keni lexuar shkrimin që thot Pashka, jo Pashkët? Zotrinj klerik të nderuar, shkëlqyesi, hirësi, a nuk e ke lexuar shkrimin ku thot Pashka, jo Pashkët, por Pashka. Këto nuk janë thjesht lojra fjalësh, por janë një e vërtet historike, sepse Krishti, Jezu Krishti, një herë vdiq, një herë u ringjall. Dhe nuk ka asnjë forcë që ta mund përsëri. Ju mundoni që ai të mundet përsëri, pra ai s'mundet tot. Ju kërkoni ta mundeni përsëri, por keni të kotë. E keni fare të kotë. I besirje komunitetit ortodoks të Hejdor ose ta caktoj në një ditë bashkë me Pashkën tjetër, që të bëhen një Pashkë. Pra, Pashka katolike me Pashkën ortodokse duhet festohen në një ditë, sepse një herë është në Bibël, në shkrim thuhet Pashka, jo Pashkët. Pashka në numrin njëjës. Ky është mendimi im për Pashkën. Unë e konsideroj vetëm një Pashkë dhe do të qëndroj besnik kësaj. Amen.